opozitën në këto 4 vite, e ringriti opozitën e blerë dhe të shitur të para 8 viteve, e ringriti, e rithemeloi, dhe kur kjo mazhorancë, ky kryeministër autokrat i korruptuar, pas e opozita po ngrihej në nivelin e vet, në nivelin e duhur të bërit opozitë, atëherë filloi sulmin ndaj kryetarit të Partisë Demokratike, ndaj kryetarit të opozitës, duke e burgosur, duke e akuzuar padrejtësisht, duke vënë në lëvizje të gjitha instrumentat që ka pushteti i korruptuar i tij. Por më në fund, këmbgulja, durimi, lufta titanike e profesor doktor Salim Berishës, qëndresa e tij dhe mbështetja që i dhanë gjithë demokratët në shumicë dërmuese, bëri që e drejta të dalë në vend. Ashtu siç ka thënë doktor Berisha, e vërteta është më e madhe se çdo gjë tjetër. Dhe kjo masë ishte vërtet një frymarrje për demokratët, një frymarrje për gjithë popullin opozitar, do të jetë një urugan i vërtet aksioni politik i opozitës. Nuk sot është një ditë e mirë, sot është një ditë e bukur, sot është një lajm i mrekullueshëm që do të pasojë nga një aksion i opozitës shumë herë më i fuqishëm. Të jemi të ndërgjeshëm, unë e kam thënë shpesh herë në çdo studio që kanë dalë prania e kryetarit të Partisë Demokratike, zotin Berisha, në arrest shtëpie kishte kosto të mëdha për demokratët. Për të qenë realist dhe për të thënë gjërat ashtu siç janë, nuk kishte optimizmin e duhur në strukturat, tek qytetarët, tek demokratët, kishte një farë ngërçi dhe kishte edhe një farë mosbesimi se si ne do të venim në fitore, si do të hyjmë në një fushat pa pasur kryetarin e partisë, liderin e opozitës, doktor Berishën. Më në fund, u dha një e drejt, u mor një e drejt, u mor një e vërtet, sepse u mor nuk u dha, protestat e fuqishme të Partisë Demokratike, të demokratëve, të qytetarëve, të popullit opozitar, patjetër kanë bërë ndikimin e vet tek gjyqësorin dhe çdo gjykatë që pavarësisht vendimarrjeve që janë të momentit, janë vendimarrje të detyrueshme, janë vendimarrje duke parë se e drejta dhe e vërteta është me demokratët, e drejta dhe e vërteta ishte dhe është me Sali Berishën, duke parë që Sali Berisha është sulmuar politikisht si kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk është sulmuar thjesht si individ, pra është sulmuar opozita, është sulmuar pluralizmi, është dashur që këtu të vendoset vërtet një rend autokratik, në një vend diktatorial me një kryeministër dhe me një opozitë fallso, gjë që nuk kanë shans për të arritur, e kemi thënë shpesh herë, sot kjo vërtetohet. E vërteta triumfon, e drejta mund të vonoj, po ajo në fund fare do të triumfoj. Ne do të jemi në një aksion shumë të fuqishëm opozitar tashmë me kryetarin e Partisë Demokratike që do të jetë i lirë, do të jetë në zyrë në mbledhjen e kryesisë, do të jetë në zyrë në mbledhjen e grupit parlamentar, do të jetë në parlament atje ku zëri i tij është i pazëvendësueshëm në luftën pa kompromis ndaj korrupsionit dhe kësaj mazhorancë të korruptuar, do të jetë përballë atij autokrati kryeministër që i trëmbet Sali Berishës dhe nuk përballet dot me të dhe bëri çmos që ta mbajë të izoluar, po thuaj jemi po mbushim një vit avash avash pa një muaj, po mbushim një vit që kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha është i arrestuar në shtëpi dhe e keni parë që absolutisht asnjë ditë të vetme, rast unik do ta quaja në gjithë botën që çdo ditë doktor Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, poshtë banesës ka qenë arrestuar, kanë qenë me qindra, qindra dhe qindra qytetarë mbështetës që nuk kanë ndaluar. Pra, kanë besuar, besonin tek Sali Berisha, besonin tek kryetari i Partisë Demokratike, besonin tek e vërteta dhe tek e drejta që ishte me kryetarin e Partisë Demokratike, me doktor Berishën. Parë në këtë këmbëshërim, sinqerisht është ditë e mirë për demokratët, për qytetarët, për popullin opozitar, ditë e mirë për demokracinë në Shqipëri që është e rrezikuar nga ky kryeministër dhe më në fund